Varianti Omikron i COVID, pavarësisht se ka simptoma më të lehta, lë pasoja në organizëm. Mjeku kardiolog Andri Çabeli thot për ABC se është vënë re tek pacientët që kanë kaluar virusin dëmtime të muskulit të zemrës. Kjo ka ndodhur edhe tek ata persona që nuk kanë pasur më herët probleme kardiake. Tek varianti Omikron është parë një tendencë e rritur për prekje të muskulit të zemrës, ato që quhen si miokardite, dhe mjekët shpesh duhet jenë të kujdesshëm dhe të diagnostikojnë këto forma, cilat fatmirësisht në shumicën e rasteve janë të lehta dhe zgjidhen ndoshta në njëherë ngelen dhe të padiagnostikuara dhe zgjidhen në mënyrë spontane, por sidomos në rastet ku prekja është e rëndësishme, mund të nevojitet të hospitalizim dhe trajtim sa më i shpejti pacientit me qëllim që të parandalohen të themi komplikacionet e mëtejshme. Përveç asaj që thash më sipër, prekjes muskulit zemrës shpesh konstatohet dhe inflamacion apo grumbullim i ujit që quhet në cipat e zemrës. Në termat tonë është perikardit. Edhe moshat e reja kanë pasur probleme kardiake pas kalimit të infeksionit. Tek moshat e reja sigurisht më pak në krahasim me në qofë se i referohemi hipertensionit, kurse në qofë se i referohemi asaj që unë ju thash prekjes muskulit të zemrës apo inflamimit të cipave të zemrës duke patur atë praninë e ujit në këto në cipat e zemrës, mund të them që prekja ka qenë ngjashme pavarësisht moshës. Pra kemi parë dhe moshat e reja. 70% e pacientëve të cilët e kanë kaluar COVID kanë shfaqur probleme me luhatjet e tensionit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.